Ngjyrat e ortodoksisë është ekspozita ndërkombëtare me fotografi që u hap në kuadër të bashkëpunimit të Kishës Ortodokse Autoqefale Shqiptare me atë të Polonisë. Qëllimi i kësaj ekspozite është jo vetëm promovimi i diversitetit dhe bukuria e objekteve të besimit ortodoks, por edhe vlerësimi i 50 pjesëmarrësve nga 10 vende të ndryshme të botës. Metropoliti i Elbasanit u shpreh se aktivitetet të kësaj natyre janë mjaft të rëndësishme, për aq kohë sa Shqipëria ka një trashëgimi të pasur të ortodoksisë. Nuk mund të mungonte vendi ynë, Shqipëria, i cili trashëgon një traditë të madhe të ortodoksisë edhe të krishterimit njëkohësisht gjatë shekujve. Kështu që ishte me vend që të organizojë edhe në vendin ton një ekspozitë e tillë fotografike, por dedikuar, siç thamë, ortodoksisë. Ngjyrat e ortodoksisë zgjuan interesin e fotografëve të huaj. Nga 472 foto u përzgjodhën 50 më të mirat dhe fituesit u shpërblyen edhe me çmime.